Meclisi'nin definizyonunda çumur profemide su kazdığı bir tuvalet edilmezler. Po para se të shkoj të pytjet, desha të shoh dhe ti që ka shumë më shumë, apo 20% më shumë kandidati i tyre më i përshtatshëm për kryeministër, edhe që nga muaj mars, mund t'i tregojmë edhe, po pati nevojë edhe trendet, prin Albin Kurtin vazhdimësi, që tregon se ka mbështetje edhe të simpatizantëve të subjekteve tjera politike, dhe që pastaj nga kadri Vesili, Ramush, Radina, Isa Mustafa, ndërka që tu kemi Shpenda, Metin, Fatmir Limën dhe Begjet Pacorin. Këta janë personat të cilët kanë marrë në dorë udhëheqjen e negociatave me Serbinë. Shqeni pra sa kanë mbështetjen dhe të qytetarët personat që kanë marrë në dorë fatin e vendit dhe quajnë vetën grupi unitetit, apo në fakt ky kishme qenë grupi i sfidës për kalimin e pragës gjadorë, ose në qovë se kanë do një unitet këtu, atër mund të flitet vetëm për unitetin rrët korupcionit. Mirë po, shqiet se sa kanë legitimitet këta persona për me përfaqësu Kosovën në nivel në ndërkombëtar. Omnibusi është bërë me 1070 anketuar, mbi moshën 18 vjeqare, me që rast respektojnë të nësi struktura etnike, moshore, si dhe shpëndarja geografike e popullësis, dhe margja gabimit apo margjina gabimit është në plus minus 3% mars. Mi pa e që është me rëndësi, është rënja konstante e Partisë Demokratike të Kosovës, e cila ka një rritje, një zvoglim prej afërsisht 18% për vetëm një vit, nga 24 në 20.5. A mund më këthim slajdin e më parshëm? Tash, në qovë se kjo do përkthej në ullëse në parlament, i bje që Lëviza vetëvendosi bashkë me Lidhjen Demokratike Kosovës, do e kishin 56 ullëse në parlament, në raport me 24 për subjekte tjera politike. Kjo është shumë e rëndësi për me po se sa është numri aty në qytetarve që për mes të deleguarve të tyre në parlament nuk e mbështesin mënyrën se si po udhëhiqe dialogu tani dhe nuk e mbështesin as ekipin negociator, Dominant Gjumia Mashkullore, për jetë vërtetës edhe të nisma kemi më shumë mbështetje nga gratë se sa nga meshkujt. Dhe pjesa tjetër që fletë për nga struktura moshore, shojmë se Lëviza vetë vendosje dominon tek të rinjit, dominon të gjitha subjektet politike, por mbetën broma tek pensionistët dominon Lidha Demokratike e Kosovës dhe PDK-ja. Ne kemi bërë pyetje edhe për atësajnë të knaqër apo pak knaqër qytetarët me qeverisin Haradinaj. Është interesant se ata të cilët kanë thonë se janë të knaqër, kanë ditë në mërën vetëm dy arsye për knaqëmërin, është masa 100% edhe ushtëria, ndërka që ata të cilët kanë deklaru se janë të pak knaqër, kanë nënvizu këto, kryesisht këto 5 probleme, edhe në qovë se këto pastaj klasifikon, e vrenë se ata që janë të pak knaqër, mendojnë që qeveria Haradinaj ka dështu në 3 dimenzione. Ka dështu në zhvillim ekonomik, ka dështu në politikën e jashtme dhe ka dështu në luftimin e korrupsionit. Në fakt është bërë si akumulatori korrupsionit me që ka fut brenda qeveris gjithë një ma shumë zyrtar me akuzën ndaj korrupsionit. Edhe pyetja fundit që mbas është me interes, është me pasit cilat qëtarët mendojnë si janë problemet matë nga me cilat janë balafaqu, edhe shojmë se prap kemi elementet dështimit qeveris, problemi me kecin, ku ata detyrojnë të paguajnë fatura shumë të larta, edhe paguajnë një vetën faturat e fryra dhe investimet fiktive, por edhe paguajnë borgjet e verjot, me që qytetarët në verjet Kosovës nuk e paguajnë në energjinë elektrike, vuajnë nga fakti që të ardhra që realizojnë nuk mjaftojnë për sigurimin e mbijetesis, dhe problemi i tretë është që përballen me shpenzime shumë nda për derivatet naftës. Të janë tri qartet që janë nënvizu prej mësë shumë të përtyni si tri problemet kyqe. Kemi pasta edhe pa mundësin për gjithë punë, faktin që në shumicin e familjeve kosovare punan vetëm një, se asë një, edhe kemi dy dështimet matë mëdha të qeverisë që i kemi nënvizu në vazhdimësi, problemet me shëndetësi dhe me arsen. Shpenzimet e pa përballueshme në rastin e shëndetësisë dhe për shkollimin e fëmijëve të tyre. Është e zhvilluar në gjitha regjion, edhe procesin e qytetit është respektuar edhe struktura popullësisë, zona rurale dhe urbane. Edhe zhvilluar me datën 19-18 vjetor, do thotë në një situatë kur janë marrë këto dy vendime kryesore, prandaj edhe numrat për aktin në nismën duken pak më të mirë, ai pak më stilizuar, por kjo pastaj zbehet më një herë në mars me një siguri shumë të.
Facebook-ul menaxhohet nga Mark Zuckerberg-u, edhe ato se cili për ju është mulet më fut, me pëlqy faqet të cilat ju i dëshironi, mirë po kjo nuk më jep pas një kompetencë më pas taj me kontrolua apo me monitorua aktivitetin tuaj, unë bëj postime edhe për subjekte politike, ndoshta në Gjermani, apo bëj postime për klubin e futbollit Bayern Munich, që se do të diçka tjetër në Munich, unë nuk marrë asë një përgjësi për këtë, asë anasjeltas. Është shumë absurde që debati rreth problemit të arbitrit në stok ka marrë këtë dimension, ku në fakt elementet tjera është dashë me dalë në pa, problemi sigurisë për lecëve, problemi sigurimi tjetës, apo sigurimi shëmëtësor, problemi varfrisë, sigurimi të objekteve, shumë elementet tjera që janë ma të rëndësishme se ato se qka postan një individ online. Në shpresojmë që do kjetë, mi po ne kjetë të nkjetë e bëjmë gjdo 3 muaj. Që do tëtë se nuk lidhët me në një gjarët saktume, mi e për cjelin e curim, për arsye se anketa na jep shumë informata, ka dhe shumë informata tjera që ndështë ta më pak të rëndësishme për publikum, po për neve si divizje vetë vendosi, ka shumë rëndësi, për shembull, shpërndarja votuesve sipas moshës dhe të ardhurave personale, shpërndarja votuesve sipas nivelit të edukimit dhe të ardhurave personale, pastaj niveli i edukimit dhe të ardhurave të familjes, ka shumë elemente tjera që neve na ndihmojnë, edhe lëvizja e votuesve për subjekte politike, për me ditë cili është votuesi jon, cili është votuesi jon potencial, cilat janë problemet cilat ne duhet me i adresu, sepse preokupojnë qytetarin më shumë, por nuk lidhen drejt për drejt me një moment saktum politik.